Unë duhet bëj këtë, se më pëlqeu shumë dje dhe atë... Kjo e ideja që çdo që bëj skuqim. Cilën po dëgjon? Ato gjën e fortë. Ishte Po, këto me kështu. Okej, okay, ai ke vesh një? Kam vesh një kështu kostum banje. Ishte kapo, çitër. Kështu më futa dje. Po, futo. Ha? Kja, do të futesh tek. Po. Vendos dhe fashën ti me kësyçkat. E di se kam qënë dje si qinq dhe sot më dhëmbin që këto kombot. Jam dhënë në Lëvizje më dhëmbin. Po, pak po. Dhe, po, më janë vënë në Lëvizje muskujt. Po, sot du të avëm para ndoshta, të aprovojmë ato elektrodash. Do më dhërë... Dhe me këtë si bazi? Shive. Dhe dhëmë tani. Sipër. Tani du bëjmë këtë. Dhe bësh këtë. Po, po. Mikrofonin e marsh apo? Përshëndetje, si jam? Ani mirë, mirë se erdhi sërish. Një dytë e vetë. Një dytë kam shku. Po, më do këtë jenë të vesh, do më në shpejtë zone, më në zoe. Po, do të me frikë. Po, në gati. Që ashtu hi në ranën e dytë. Oke. Vi pas pak. Se më kure ka shpak të Jo, do e lëmë 15, do e ndalim këtu. Pasaj do rish në temperaturën e kësaj, që shka të shumë shumë. Aha, oke. Pas të e kalorim. Ok. Ej, në më që fje. Valoj, që të gjithë të më bërë. Ej, mirë. Që të gjithë të më bërë. Mirë, da. Lodhë. Pak. Vëzitë, do të më gjithë atë. Po. Mirë, si. Gjithë. Po, pra, djetë kam të muar shëndetje. Ta kap të këtu, ta rezervoj? Po. Oke, po bitani. Kam ngrën kastravec, pa kri. Kastravec. Mbrën kam ngrën një mini sanduicën, vend bukës kisha kastravecin dhe qiktan. Dhe më thëmë mirë jemi. Jam perfekt, se ditën e parë së nga, pa, kam një një atë dy kështu si pasta të voçkla nga këto dolë. Që është dy? Pa ato i tres unë. Pa të të folë. I tres? Ej. Ato i tres unë. Do futë dhe unë junë. Ej, që po banë? Që shje? A e mirë? Si e? Mirë, falim dire. Zoli Liam, si e? Ka i problem, është i lagura i kostumi. Po e gjaj pak me pëshire, kam ljarë dhe futan të arse dhe nuk të aje dhe... A kena tjitëra? Jo, të thamë. Po, e kena tjitëra? Që ta japë në tjeli ka? Po, pre të pako. Po, pre të pako. Po, po, rëndin e dy. Të dua. Ora, të kri. Hej, o tuar, dhe Romeo, po i vjen me kërbita. O zamar! Eriola! A mund është me thonë Romeos? Veç me prit të 15 minuta. Po, se e ka. Si e në? Mirë, falim dhe. Mirë, falim dhe. Jo, zbënoj me ti. Po e kam në që umba një kile të 100 gram tash për i këndjer me ti. Ne duham të umim sa më shumë. Po, po, po. Po, nga që umba një... A, një kile e 300 gram, tash po ikin njerën 2 ditë. Se 2 e 600, prapë dhe da fitës. U le pak po kështë. Ta të regova, po kështë. Jo, të gjemë rarin. Një edhe po, një dhe ku ishtë gjë që sa e dhe gjë. A, se shef ti këtë pyetje, këtë dhe është pasur, edhe ku i pasur gjë. Me këto me në qimë punë. Shë dhe një gjë Ok, mund të dhe ta bëjmë. Jo, dje, jo. Jo, unë pashë si që t'ju... Këna mi u ljurë, pa. Sa të bëjmë? Sa të do mundojmë i të bëjmë të rrje. E ta është me të lajmë, a mund është me pritë? Qësë pritë, anë të shtri o re, dhe në qatë të shtri. Ska minuta të bëjmë, sa Dorina... 30. Pasaj e ndalojnë temperaturën. Jemi të rrje 30. Dorin 30, por do të bëjmë me shkëputje. Dhe temperaturën në vënd temperaturën. Po, pasaj e rrënë vënd temperaturën, atë konstant dhe që fillon me shumë. Se fillon edhe pak me shkrimi e këto dhe të një atje dhe që jemi. Se të kina me u pamë. Kam shpada tjera, masë i bat gjeni kore, këse për një ure gjusë në barash. Edhe nese, si ta kërën, se në e bëjnë të E bujnë atë aman. Këta ka të tu, po. O, është i të vreshë dhe vëtyrë. Ska, e të shakë të kam të doma. Një, e të një. Në të zëza që e nga e një, po. Po, flekë.
Nga sa minuta kemi që ta disa kohë jemi. Jo, shkojmë prime. Jo, se kam pa, e kena vret veten që në darkë jemi si më të relaksum, jemi të relaksum, jo të përgjumur, po të relaksum për kësaj. Po që njëri e dyon ditë të më kom produktiv, 12 orë po mendoj. E di, po kemi prime e kemi 6 orë nesër. Jo, mos më na çet lodh kjo për prime. Kjo vesh energji ka më dhon për prime. Se e ke ditën e parë, ditën e parë mësosh, dita e dytë, dita e tretë. Fillon edhe mësosh nesër je. Po largon gjithë ato toksinat. Gjithmonë është për sa sot ju futa tamam tretman, se ju asgjë si ni futa tamam tretman. Sot jeni tamam. Dihet sot tamam. Mund të lirësh. Sepër 7 ditë rresht janë 2 muaj. Rresht edhe që i bie statistikat për 2 muaj sa hum kështu, pak a shumë. Sa të thënë në varë, krejt në varë, do më thëmë prej metabolizmë. Po ju i keni ca statistikat? Po që statistikat e tona për 2 muaj mundan më hum. Mbi 30 kg deri në 60 kg. Për 2 muaj? A më bu. Po ta në gjithë zemë për së... Ma këthy zemër, da. Na këthy zemër. Je, po. Jemi sot edhe nesër, 40 seanca, 30 seanca, 90 kg, 20 seanca, 13 kg, 25 seanca, 12 kg, atë në reale, atë në klientë që... Po kur bën njërë ju sportë dhe vendosë që të bëjë dhe këtë paralel, mund është e lejushme. Është e lejushme. Është e lejushme. Unë bëjë për shumë sport, bëjë për ditë, pak bicikletë. A dje ke bë sport, sigurisht. Po. Unë bëjë për ditë, thash. Pak bicikletë, bëjë pak gjoksin, pak triceps, biceps, pak muskujt e barkut. Normalisht se besoj se dje ka shumë kalori, sa që dje këtu brënda, po. Njeri, qka da që bënë për trupin e vetë është mirë? Veç me rëndësi, veç me bo, diqka. Romeo, si nga ke fjeti? Veç me një fmi, me uqu, me ullujt bërë. Një kështu problem të që, nga dhoma gjumit, jashtë ullemi prapë. Jashtë ullemi në livin, nga livin dhëmë gjumit prapë. Nga dhëmë gjumit të atje ullemi. Nga jemi të ullur përgjësi. Ullur, jo, aktivit. Vetëm, kur kemi në i loj, në i gjoqë, në i jep vaj madhe, këpëtën që kemi aktivitet kështu. Kurse ne vetë, në përgjësi, o jemi të ullë, o jemi të pozicionumë diku duke folë. Në folë, që tjetër... Po këta e kaloja, ta është.